Punonjës nga institucione të ndryshme të Korçës janë bërë bashkë për të dhuruar gjak në Ditën Botërore të Talasemisë. Kjo kauzë është mbështetur dhe organizuar nga Prefektura e Qarkut të Korçës në bashkëpunim me Qendrën Rinore dhe Bankën e Gjakut, me qëllim mbështetjen e fëmijëve talasemikë. 8 maji është Dita Botërore e Talasemisë, një sëmundje gjenetike që për fat të keq prek miliona njerëz në mbarë botën. E referuar statistikave që kemi nga mjekët hematologë, në fakt numri i dhuruesve vullnetarë është gjithmonë në rënie, prandaj institucioni i prefektit, së bashku me Qendrën Rinore dhe me Bankën e Gjakut, jemi bërë të gjithë bashkë për një arsye të vetme, për të ndërgjegjësuar, për të sensibilizuar të gjithë dhuruesit vullnetarë, sepse gjaku nuk është thjesht një akt dhurimi, është shpresë, është jetë dhe ajo që i diferencon shoqëritë në fakt nga njëra tjetra është mënyra se si ne kujdesemi për më të brishtët. Kemi zgjedhur 8 majin për të dhënë këtë mesazh. Dhuro gjak, shpëto jetë. Pjesë e dhurimit janë bërë edhe punonjës të Policisë së Qarkut të Korçës, të cilët e vlerësuan si shumë të rëndësishme këtë fushatë për dhurimin e gjakut. E vlerësojmë shumë të rëndësishme nismën për dhurimin e gjakut, pasi duke dhuruar gjak ne shpëtojmë një jetë. Dhe unë ftoj të gjithë, jo vetëm punonjësit e policisë, po të gjithë qytetarët t'i bashkohen kësaj nisme Dhuro gjak, shpëto një jetë. Mendoj që është një nismë e mirë për të dhuruar gjak jo vetëm ne si punonjës policie, po për të gjithë personat që e ndjejnë të nevojshme, sepse është një nismë që ndihmon jetën e njerëzve, të cilët mund të pësojnë aksidente të ndryshme. I ftoj të gjithë të bëjnë dhurimin e gjakut, sepse është një nismë e vendosur shumë e mirë. Të gjithë qytetarët që kanë dëshirë janë të ftuar të dhurojnë gjak, çdo ditë pranë Bankës së Gjakut në Korçë, duke treguar se ky qytet nuk është vetëm një komunitet, por një familje që qëndron pranë më të brishtëve dhe të gjithë atyre që kanë nevojë.